Në mblidhjën e kësaj të mërkure, qeveria ka miratuar mbylljën e akademisë së studimeve albanologike dhe transferimin e saj të kakademia shkencave. Êshtë fjalla për riorganizimin e akademisë së studimeve albanologike nga akademi që nuk mund tjetë më akademi, sepse nuk i plotëson kriteret për të qënë institucion e arsimit lartë, në njësi autonome apo institute autonome pran akademisë së shkencave të Shqipërisë, Me qëllim që të angrejmë albanologin shqiptare në një nivel të ri, pikërisht për rëndësin që ka përsa i takon vlerave dhe identitetit tonë komptarë. Ministre Arsimit e renditi disa arsye përse e morën këtë vendim, ta nuk kanë arritur të riorganizojnë dhe të funksionojnë si institucion i arsimit lartë. Pra të jesh institucion i arsimit lartë do të thotë të kesh fakultet, do të thotë të kesh student, do të thotë të kesh programe studimi, ti kesh të akredituar, ndërkohë nuk i kanë. Senati i Akademisë së Studimeve Albanologjike zhvilloi një mbledhje pas deklaratës së ministres Kushi dhe u shpre kundër vendimit duke konsideruar atë një vendim politik pa konsultim dhe pa transparencë.